Përplasja e re mes presidentit dhe majorancës qeverisëse, se këtë herë duket se Molle Sherry do tjetë kreu i kontrollit të lartë të shtetit, pasi pak orë pasi presidenti i Republikës Ilir Meta bëri publik propozimin për kreun e KLSH-s ka ardhur dhe reagimi më i hershëm i majorancës. Pak pas propozimit të presidentit Ilir Meta që Barisha Shiri të vjetë në krye të kontrollit të lartë të shtetit, majoranca paralajmëron rrëzimin e kësaj kandidature. Kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja thotë se për ti faktit të bërit politik, sinqerisht nuk arrita kuptoj pse qenka kaq e vështirë për ta lexuar Shqip në gërm dhe frym kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Ai thotë se kandidatura e Barisha Shirit për kontrollin e lartë të shtetit, përveç se është një kandidaturë me profil të lartë politik, pasi vjen nga format drejtuese të LSI-s, ka edhe një problem serios kushtetues. Manja thot se kushtetuta e përcakton qartë si kriter të kandidatit për drejtimin e KLSH-s ekspertizën në fushën e financave. Mbasi zoti Shaqiri ka punuar me financat e LSI-s dhe këtë mund ta ketë pasur parasysh kryetarin në distancë i LSI-s, presidenti Meta kur e ka propozuar, por e para s'ka të dhëna publike për këtë aktivitet. Dhe e dyta, edhe sikur të na i vinte në dispozicion këtë të dhëna LSI-a, prapësoprapi kjo nuk do ta zgjidhte problemin kushtetues të kandidaturës, madje mund ta komplikonte atë. Natyrisht, ky është thjesht një opinion personal juridik, po për sa i takon Komisionit të Ligjeve është oralisht pamundur dritë një shile për zotin Shaqiri, për të cilin kam respekt si e ka drejtuar shishin në kohën kur qeverisnin zoti Berisha bashkë me zotin Meta, shprehet Manja. Ai e cilëson si shqetësues faktin se në mënyrë të përsëritur për disa të herë radhazi, sipas tij presidenti Meta manifestoi një mungesë të theksuar vullneti për ta lexuar Shqip kushtetutën e Republikës së Shqipërisë.